Ta dha përgjigjen pak, Leonard. Ti s'ken tre. Ta dha përgjigjen, Po pra. shkolla të e pëlqyti ç'ta. Ta dha përgjigjen. Tjetë e kuptu misha të thonë njeri, me pos pëlqen të tha në sy, log po du që shtët, edhe okej. Shumë normal. Po ai ta dha përgjigjen. A më tash njeri po thotë një kaona majtë e kaona djathë, një dashuroj njerës. Jo. Si majta si djathë, as dy gjinit e kisha fjalla një. Po pra, po, paka shumë ai ta dha një përgjigje. Pa të ofendu, edhe sikur tjetë, ashtu s'ku me donë, ti si në preferencat e mija. Po edhe s'do të më konë ato. S'do të më konë. Po normal që po edhe sikur, që të rish rahat, i qe. Valentina, Leonardi e kanë hetu që ka qenë ma i komentu me javën e kalume, ka pas probleme me komente, edhe sot vjen po ashtu, nështë është pjesë e lojës e emisionit, që ta pëlqen një djajt brenda emisionit. Si duket kjo? Tani, unë fakt jam pak me të vjetrën, jam me Leonardin, ndihet i fyer edhe ndihet keq, por që tani jeta është, jemi në 2026 në Leonard. Po 2026 s'do me thonë tash na ka burrë me ndodhur që burrë. na pëlqen dhe ne femrat kur jemi prindër, jemi kështu edhe kena ngel ngushtë, por që komenti më i bukur është ti tregosh atyre që nuk thyesh, sepse kushtrimi sapo e përmendi, ato njerëz janë duke të bërë ty presion me komente, janë duke shkruar që për të bërë pjesë e programit. Ndikimi aty në njerëzve që e ka shty këta më ta shpreh. Unë të them, të këshilloj